Përshëndetje gjithëve, ja pra jena këtu, do bëj një video me ca gjëra pëlqyer. Vetëm këta rreta që si fytyrën nami, vetëm këta. Që do bëjmë tash? Uliqi këta. Hajde tash, gjim. Prit, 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 prit. Jo shorts, jo shorts. Stu shorts. Shorts për të qenë shumë mirë. Do bëjmë çik react. Hajde tash. Sorry, sorry. Dha zorë, ë? No, sorry. Dha zorë në qenë? No, Ja, sorry, I was talking. O, që mos më shaj mu, o, ti, që të folër? No, I was talking for Zogu Z. You know? E më ba bruto, e Zot Zi. No, Zogu Z. Jo, shko Zot Zi, ja, nuk më që jo Zot Zi. Mati rrugën drejt, dhe është djathtas. What? What? Tarushës. Sorry, Pastaj Big Body Benzo, Mercedes o Benzo. Se s'ma ka bler as mami as babi, po e kam bler vet. Edhe Big Body Laçi, ja kam i papaci. E bëj ti. Pastaj Big Kjo është më Body Benzo. qesh. Hajde këtu. Që është kjo puna jote që na vjen pas darke? Unë fal. Dardha, moj dardha, dardha. Oh, fuck, pse dola? Kur Që është kjo puna Po them në shtëpi i vonë. që na vjen pas darke? Dardha, moj dardha, dardha, moj rumbullake. Pari prish. Ka mundësi? Qa është kjo? Hajt, ta pije, qa? Që, për që keni dalë tash në darkë? Kena dalë me marrë ajër të freskët. Me çunin, ja kështu dalim ne gjithë mose. Ka mbyllë dirama rrugët tash në darkët. Kalovi i polici më da 2000 lekë, tha na tha shko pina i kafe, unë me çunin rigidito rrugëve. Qa do bëja tash i po shkoja tek e shtëpia, kam lon U dajt krasha! Ka mundësi? E i gjeti kë, lexoni që këtë këtë poshtë. Po, e pas, lexoni këtë këtë poshtë shkru, këtu në femrët, kështu në dimër të. Qusha, Të të ka thënë mësusja. Kikola. Hajde mirë pafshim gjithëve, paqim sepse kaq se më të bo short, hajde mirë pafshim.